Pejgamberi ka thënë: kërkojeni llogari vetes në këtë dynja, përpara se të merreni në llogari në ditën e Kiametit. Peshojeni veprat tuaja përpara se t'ju peshohen atje. Në këtë hadith është tërhequr vëmendja në këtë çështje. Shikojeni dhe vlerësojeni veprat tuaja sa jeni në dynja. Keni vepruar më shumë prej të mirës apo prej të keqes? Nëse keni më shumë sevape se gjunahe, falenderoni Allahun dhe mundohuni t'i shtoni edhe më shumë sevapet. Nëse vëreni se keni më shumë gjunahe, filloni me njëherë tauben dhe istikfarin. Braktisini gjunahet e kapuni fort pas punëve që kanë sevap. Hazreti Aliu ka thënë: kush mendon se mund të futet në xhenet pa punuar dhe e kërkon këtë, ai ka shpresuar diçka të parealizueshme. Kush mendon se mund të futet në xhenet me veprat e veta dhe punon në këtë drejtim, ai është lodhur mëkat, sepse të gjithë në xhenet do të futen vetëm me mëshirën e Allahut. Një njeri i devotshëm, teksa po bënte llogarinë e vetes, llogariti se nga dita që kishte ardhur në jetë, kishin kaluar 20.600 ditë. Me njëherë e kapi paniku, filloi të qante dhe mendoi: nëse kam bërë çdo ditë nga një gjuna, atëherë kam bërë të paktën 20.600 gjunahe. Si t'i dal përpara Allahut me kaq shumë gjunahe? Qau edhe njëherë, pastaj dha shpirt. Të pranishmit dëgjuan një zë të tillë: o njerëz, shpirti i këtij robi të sinqert është në xhenetin Firdeus.